Shikues të Premium Channel, ju përshëndes, ju ftoj të ndiqni edicionin e orës 15. Zhvillimi i turizmit në Shqipëri në dy vitet e fundit ka sjell rezultatet më të mira historike thuajse në të gjithë sektorët e industrisë. E teksa për të ardhmen synohet rritja e cilësisë, vendi ynë është klasifikuar si një nga 28 destinacionet e botës me natyrë të pacënuar. Kërkesa e lartë për të udhëtuar është pozitive për industrinë e turizmit, për fluksi i madh gjithmonë jep mundësinë për vizitorët që të kenë eksperiencat më të mira në destinacione, për shkak se ato më të njohurat po vuajnë problematikën e mbipopullimit. Ky fakt ka nxitur tendencën e eksplorimit të vendeve më pak të njohura. Në këtë listë është vënë edhe Shqipëria, që në dy vitet e fundit ka njohur rritjen më të madhe të numrit të vizitorëve, postimet e të cilëve në rrjetet sociale kanë ndihmuar në të ashtuquajturin promovim natyral dhe që kanë ndërhequr vëmendjen e mediave të huaja. MSN Travel së fundmi rendit vendin ton mes 28 të tjerave që premtojnë një udhëtim të paharrueshëm për çdo vizitor dhe si një destinacion me natyrë të pacënuar. Shqipëria është një vend jashtëzakonisht i bukur në Evropën Jugendore, ka një vibër bregdetare verbuese dhe relief të thyer, e për momentin pikat më të bukura turistike janë liçeni i Komanit, Lugina e Valbonës dhe qyteti i Beratit, pjesë trashëgimisë botërore të UNESCO-s. Një qytet i mrekullueshëm i përjetshëm në Shqipërinë qendrore, ku shtëpitë osmane të rreshtuara në shpatin e Kodrës nën kështjellën e shekullit të 14 kanë mbetur të paprekura, shkruan ndër të tjera MSN Travel, duke i sugjeruar këto vende si destinacione që duhen vizituar patjetër. Evropa do të vijojë të përballet me flukse turistësh edhe në javët e fundit të vitit. Kultura e pasur dhe klima janë mes arsyeve kryesore teksa sipas analizave. Kjo periudhë do të shënojë rikthimin e vizitorëve aziatik në kontinentin e vjetër. Udhëtarët e distancave të larta janë gjithmonë e më të hetur për të vizituar destinacionet evropiane në këtë periudhë të vitit, teksa interesi për udhëtime është rritur krahasuar me 2022-shin. Sipas studimit më të fundit për udhëtimet në distanca të gjata, nga Komisioni Evropian i Udhëtimit thuhet se me qëllim për të mos rritur kostat e pushimeve të tyre, turistët kanë zgjedhur të zhvendosen nga një vend evropian në tjetrin me tren apo fluturimet low cost. Udhëtarët kinezë kanë rezultuar grupin me dëshirën më të madhe për të udhëtuar drejt kontinentit të vjetër. 74% e të anketuarve pohuan se planifikojnë të vizitojnë një destinacion evropian në periudhën e festave të fundvitit. Ky është një tregues mjaft pozitiv që shënon rritje me 10% nga e njëjta periudhë e vitit kaluar dhe 9% krahasuar me 2019-ën. Interesi për të udhëtuar drejt Evropës gjithashtu ka pësuar rritje të lehtë në tregun amerikan me 3% dhe atë kanadez me 2%. Kultura dhe historia përmenden si elementet që tërheqin më shumë udhëtarët në 5 nga 6 tregjet e konsideruara në studim, ndërsa kushtet e favorshme klimatike janë tjetër përcaktues kryesor i destinacioneve të turistëve, ndërsa inflacioni dhe kostot e larta dy faktor frenues. Lindja Mesme është rajoni me performancën më pozitive për rikuperimin e turizmit të pas pandemisë. Për këtë arritje ka ndikuar puna e disa destinacioneve, mes tyre dhe Dubai, që është zgjedhur si qyteti i dytë më i mirë në botë për të vizituar. Dubai është destinacioni i dytë më i mirë dhe më tërheqës në botë për të vizituar. Përfundimi vjen nga indeksi vjetor i 100 vendeve më të mira turistike. Emirati shquhet për mjedisin e favorshëm të biznesit, kërkesën e fortë ndërkombëtare për udhëtime, zhvillimin e vazhdueshëm të infrastrukturës, si dhe fushatat kreative të marketingut. Raporti Euromonitor International ka analizuar 55 faktorë në 6 shtylla kryesore: performanca ekonomike dhe e biznesit, performanca infrastrukturës, politikës dhe atraktiviteti turistik, shëndeti dhe siguria, si dhe qëndrueshmëria. Dubai shquhet gjithashtu për ecurinë e arzakonshme sa i përket kërkesës për udhëtime ndërkombëtare. Rol të veçantë për këtë kanë luajtur fushatat e marketingut, një regjim i thjeshtuar i vizave dhe sigurisht numri shumë i madh i atraksioneve, që nga më të vjetra deri tek ato më modernet. Në nivel global, Parisi mbetet qyteti më tërheqës në botë, i ndjekur nga Dubai, Madridi, Tokyo, Amsterdami, Berlini, Roma, New Yorku, Barcelona dhe Londra. Destinacionet dimërore për turistët evropianë rezultojnë të jenë Barcelona, Parisi dhe Londra, ndërsa sipas një analize, shtetat si Gjermanë dhe ata spanjollë janë më shumë të prirur të pushojnë brenda vendit të tyre. Agjencia online e udhëtimeve trip.com ka analizuar arratisjet e preferuara të dimrit midis udhëtarëve gjerman, spanjoll, francez, italian dhe britanik. Duke analizuar të dhënat nga fundi i nëntorit deri në fillim të marsit 2022 dhe udhëtimet e planifikuara për të njëjtën periudhë në 2023-shin, është vënë re një preferencë qartë për qendrat urbane të Evropës, me Londrën, Barcelonën dhe Parisin që janë destinacionet më të njohura në përgjithësi. Berlini ishte destinacioni më i popularizuar i udhëtimeve dimërore mes gjermanëve, i ndjekur nga Frankfurti dhe Münihu, duke konfirmuar faktin se gjermanëve u pëlqejnë të pushojnë brenda vendit.
Qytetarëve spanjoll gjithashtu pëlqen të kalojnë festat brenda vendit, me numrin më të madh të rezervimeve që shënohen në Madrid dhe Barcelonë. Për udhëtarët francezë, Parisi është destinacioni kryesor gjatë dimrit, i ndjekur nga Londra, Lioni dhe Roma. Nga ana tjetër, italianët favorizojnë vazhdimisht Milanon dhe Romën në dimër, me një interes në rritje në Paris, Barcelonë dhe Londër. Për udhëtarët në Mbretërinë e Bashkuar, Londra dhe Manchesteri renditen vazhdimisht si destinacionet kryesore. Birmingham, me tregun e kryshlindjeve dhe qendrën e madhe tregtare, është gjithashtu i njohur në dimër, siç janë edhe Edimburgu apo Leeds. Një shërbim i ri i trenit të natës nga Berlini drejt Parisit e më pas në Bruksel ka nisur këtë javë si pjesë e punës për të paksuar numrin e udhëtimeve ajrore dhe rrjedhimisht emetimet e karbonit në mjedis. Gjithashtu kjo lëvizje synon të nxjisë edhe më shumë turizmin brenda Evropës. Vëmendja ndaj infrastrukturës sekurodhore po rritet gjithnjë më shumë në Evropë me qëllim kryesor forcimin e turizmit brenda kontinentit. Synimi për të lidhur me këtë formë transporti disa nga kryeqytetet më të rëndësishme, duket se është në drejtimin e duhur, pasi një tren i ri nate ka nisur shërbimin nga Berlini drejt Parisit dhe Brukselit. Nisja e linjave të reja ndërkufitare shënon gjithashtu simbolin e një Evrope të bashkuar, por njëkohësisht synon të ofrojë një klim të ngrohtë për të nxitur njerëzit ta zgjedhin këtë formë transporti, që konsiderohet më ekonomike dhe më miqësore me mjedisin. Udhëtimi me tren është tashmë një prioritet në industrinë e udhëtimeve. Disa nga shtetet me rjetin hekurudhor më të zhvilluar dallohen Italia, Franca, Spanja, Gjermania dhe Zvicra. Përveç investimeve të vazhdueshme, shpesh këto vende ofrojnë edhe bileta me çmime të favorshme për të nxitur qytetarët që të përdorin transportin publik. Iniciativa shpreson të bëjë njerëzit të përdorin më pak makinat apo avionët për distanca të shkurtra. Këtë sezon dimërore, Egjipti ofron në diçka për të gjitha kategoritë e udhëtarve. Ndërsa temperatura bien dhe bota pret me padurim sezonin e festave, ky vend po tregon se është një destinacion i sigurt dhe i përballueshëm për pushime dimërore. Në një kohë kur udhëtimi nuk ka të bëjë vetëm me destinacionin, por me përvojat që vijnë me të, toka e faraonëve, piramidave dhe lumit Nil, Egjipti është një destinacion që ja vlen të eksplorohet. Gjithnjë më shumë udhëtarë po i drejtohen këtij vendi pasi ofron përvoja të ndryshme dhe unike. Vizitat në Kairo dhe Aleksandri, lundrime të personalizuara në Lumenjë, aventura unike në shkretë të tjera apo vendet më të mira në botë për zhytje në detin e kuq. Të gjitha këto janë armët e forta që i kanë siguruar vendit një numër rekord turistësh përgjatë 2023-shit. Po ashtu, në destinacionet egjiptiane janë bërë investime të rëndësishme duke përfshirë restaurimin dhe zhvillimin e vendeve arkeologjike, hapjen e muzeve dhe hoteleve të reja. Pikat kryesore përfshinë rihapjen e muzeut greko-romak në Aleksandri, restaurimin e stallës së malle të hipostilit në tempullin Karnak dhe luginën e mbretërve dhe hapjen e muzeut të ri të madh egjiptian në fillim të 2024-s pranë Kairos. Me një fokus në rritje në qëndrueshmëri, Egjipti ofron shumë mundësi për ata që kërkojnë mënyra miqësore me mjedisin për të lidhur me natyrën, trashëgimin kulturore dhe historike, por edhe me njerëzit. Dy nga futbollistët më të mirë të dekadës së fundit, Lionel Messi dhe Cristiano Ronaldo, kanë influencë të madhe edhe në turizëm. Për këtë arsye, figura e tyre po përdoret për promovimin e rrisive në këtë industri. I konsideruar gjerësisht si futbollisti më i madh i të gjitha kohërave, Messi ka vendosur dhe vazhdon të vendos një listë të gjatë rekordesh gjatë karrierës së tij, që përfshin fitimin e çmimit prestigjioz të topit të art 8 herë dhe emërimin si atlet i vitit 2023 nga Time për fillimin e një epoke të re. Tani linja më e madhe e lundrimit në botë, Royal Caribbean, ka zbuluar se do të jetë pikërisht Lionel Messi, imazh zyrtari i ikonës së detave. Futbollisti më i dekoruar në histori mendohet se do t'i jap një dorë të mirë, fillimit i një epoke të re pushimesh, asaj me kroçere ultra luksoze. Nga ana tjetër, rivali i tij më i përfolur Cristiano Ronaldo ka promovuar në rrjetet sociale qytetin e famshëm të Alula. Nëpërmjet postimeve, Ronaldo shprehet i manitur nga trashëgimia e jashtëzakonshme njerëzore dhe natyrore e Alula në Arabinë Saudite. Një kryevepër kulturore dhe historike e ruajtur në mënyrë spektakulare, Alula ka ekzistuar për mijë vjeçar, por është hapur për udhëtarët vetëm kohët e fundit. Prandaj, promovimi nga figura me peshë të madhe si futbollisti Ronaldo përkthehen në qindra vizitor më shumë për këtë destinacion.
Tani më, të qenit një influencer është një profesion me kohë të plot, prandaj këngëtar të ndryshëm, futbolist, modele, prezentues, ka një ndikim të jashtëzakonshëm në promovimin e destinacioneve të ndryshme turistike, sidomos në rrjetet sociale. Ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, ndërsa për më shumë ju ftoj të na ndiqni në kanalin ton në YouTube Premium Channel, si dhe në rrjetet tona sociale. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, vijoni të qëndroni në shoqërinë e programacionit të Premium Channel.